shkruan Sokol Pepushaj. Edirama Rama po i shet të gjithë tek Altin Dumani për dy qëllime madhore, flitet gjithandej në për kancelarit e rrjeteve sociale të fshatit ton. Për mbarështimin e tufës së gomarve që kullosin për 7 palqejfe në përtëmbjellat e fshatit, që pastaj përdoren për të transportuar pasurit tona në përbot deri në Amerikë, për të riparuar dëmtimin e frikshëm të çatisë së kështjellës së krimit ku në kurth të korrupsionit ka rënë edhe ai vetë. Merre Tigrin përdore si medalje suksesi para amerikanëve se e han sapunin për djathata, po bablok e hëngrën edhe kur ju dhe ambasadoria Jurikim ziheshit sikur nuk më doje, rri i qetë për çdo dash që duhet therrur të çoj haber. More, vërtet spakun e orienton babloku dhe jo Amerika? Këtej tjetër është dyshimit, tjetër fakti që shihet e tjetër informacioni që fshihet. Për ne që shohim pasyze dhe ja lajmë me prulje edhe këmbët të vërtetës, burimi informacioni nuk janë thashe themet, por dëmtimi i fort i besimit në sistemin e drejtësisë. Mosdalja si monstra e kreut të spakut dhe diferencimi mes bozve të krimit ekonomik me ndikim të qëllimshëm në mos funksionimin e granazheve të institucioneve ligjzbatuese. Mashtrimet e drejt për drejta, kur informojnë publikun për të vërtetën kokëfort e dimir, na dalojnë si dhinë ndërdele, na orientojnë edhe në hulumtime hutaqe në përndërhyrje të jashtme dhe dyshime të brendshme, pasi seleksionimi i dosjeve sipas interesave dhe kodeve të katër klaneve mafioze, nxinë ngarkon me re kohën time e kohën tënde. Të tërë shtiren si kur vetë pastrohen dhe cili do të ketë radhën e viktimës, duhet të heshtë në këmbim të ca milionve që spaku bën si kur nuk i gjenë. Si nga jashtë, ashtu edhe për brënda, nuk ka dritë. Lajmet e skajshme nga Washington i përdosjen me Gonigal që i ka prerë veshët bablokut dhe blerje së mundshme të ambasadorit të ri për t'i dhënë ende frym korrupsionit dhe krimit më shumë fshehin të vërteta se sa ristrukturojnë e rigjenerojnë integritet për mbi falsitet. Kemi ministra të krimbur në pasuri dhe krime, politikan, pushtetar dhe opozitar parazit, që prej 30 vitesh mbushin thasët me para duke shtyrë njëri tjetrin dhe mashtrojnë publikun e ndërkombëtarët po me aq zell sa vjedhin. Situata thërret nevojën dhe nevoja situatën. Nevojtarët nuk kanë material të ndërtojnë më shumë se një kolibe mishërimi, pasi edhe humorin edhe trishtimin edhe shpresën edhe zhgënjimin, u a kanë shpërndarë sa tek interesat e Edi Ramës e Lulzim Bashës, aq edhe tek ato të Ilir Metës e Sali Berishës që si në fund të ditës, ashtu edhe në fund të jetës ngelen thellësisht anti-amerikane dhe vrasës të demokracisë. Edhe spiralet si përfaqësore të makinerisë së drejtësisë janë ngërvishtur, sa fshatarët e shohin me sy të lirë biznesin me drejtësinë. Të gjithë presin hetim të inceneratorit të Tiranës që nuk ekziston, të gjithë paguajnë nga taksat e veta kriminalët në kërkim që firmosin dhe përfitojnë 80.000 euro dita e ende nuk kemi asnjë deklaratë nga diplomatët. Në fund të ditës në fund të shkrimit me që gjithë fshati dyshon, është minimalja të pyesim po përshit blerje dosjesh në SPAK. A digjë Amerika? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.